Regjistrimi i Bashkisë Fetare Islame Selefiste ka nxitur reagimin e ashpër të Bashkisë Fetare Islame, e cila vlerëson se vendimi i gjykatës është në kundërshtim me ligjet përkatëse dhe është tentim për paralelizëm në institucionet kushtetues të Bashkisë Fetare Islame. Nga Bashkësia Fetare Islame thonë se kanë marrë edhe hapa juridike për shfuqizimin e vendimit të gjykatës Zdonçevska pranë gjykatës së apelit. Nga Bashkësia Fetare Islame nuk besojnë se regjistrimi i kësaj bashkësie fetare ka prapavi politike, por thonë se vendimi është tendencios nga vetë gjykatësia Zdonçevska, e cila sipas Bashkësisë Fetare Islame edhe më parë ka shprehur tendenca të ngjashme kundër Bashkësisë Fetare Islame. Në një anketë realizuar në qytetin e Tetovës, qytetarët vlerësojnë se regjistrimi i Bashkisë Fetare Islame Selefiste është një tentim për paralelizëm i institucionit kushtetues të Bashkisë Fetare Islame. Se cili mendon si dale në sipërfaqe, edhe që sigurisht ka fërkimin në Bashkisë Islame, edhe se cili do në tjese kryetar për gjëra për pare bëtë punë, kur gjatë tjetër. A jonë negative, ato unë nuk e di kush mund të mendoj të arsjetoje. Sa jonë i gjonë katastrofë për popullin musliman, se ne do të fejnë të respektojmë si fejnë, kombi si kombi. Vetëm se tash kush e kupton, do të ne për punë interesi, këtë gjërat kanë rënë zero. Vetëm, ato dinë punën e vetë, ato e dinë, ne dhe vazhdojmë që atër që kemi pasë dhe rishtash dhe vazhdojmë edhe të tjerë. Për tjera së në interesor. Qashtu jemi rritë, e të kuhu edhe dhe të vazhdojmë qashtu. E do ka bindjet e vetë, në kemi bindjet të në privi lindjës dhe rishtarës e kemi pasë, edhe s'ka nevojmë atë për komentime. Njëri i rritun e di se qëfar e të duka atë e ka, dhe qëfar feje ka, ose për kumësi e ka, ose me një mosh madhore nuk ndrojt feja. Për sharsë. Nëse është diçka pozitive për ato, mund qese. Nëse është negative për ne, s'ko mas një komend. Si ako mi dhenë se gjibohot ma ato, se gjibë e sojnë gjibë në gjikëthi. Qa jo është? Dijet se normal se feja islame ka shumë shkolla, ka 14 shkolla, ashtë të di shkolla me sebe që ju thunë këta. E ne këtu me sheku, të ne ka dominu edhe dominu shkolla hanepi, dhe më thonë. Kjo është me përparume edhe thjesht mund bëjnë një përçamje në popull, edhe sigurisht dikush ka gishta këtu, se edhe në kohën e Jugoslavis, këta rrimët tjera fetare kanë qenë të ndaluara, dhe përveç kësaj, kjo rrima hanefije që është. Tash kjo, s'ka zinë këtu, nuk e di.